Gjenerata që vazhdojnë ritmin e sukseseve janë klasat 6 deri në 9, në të cilat mësimi zhvillohet përmes metodave bashkohore të mësimdhënies, përfshirë teknikat e programit me reputacion ndërkombëtar, si mendimi kritik gjatë leximit dhe shkrimit, mësimi problemor, mësimi me anë të projekteve e të veprimtarive të ndryshme. Nxënësit kalojnë në shkollë prej 6 deri 8 orë duke kryer një pjesë të madhe të obligimeve gjatë këtij orari. Përveç mësimit të rregull 6 orësh në shkollë, gjithnjë mbahen edhe 2 orët e studimit, gjithsesi aktivitetet plotësuese, ku nxënësi shpërndahen në aktivitetet plotësuese si mësimi plotësues për ata që ngjecin, mësimi shtues për nxënësit që kanë afinitete të caktuara dhe aktivitetet e lira të cilat realizohen 2 herë gjatë javës. Jo. Shprehje, më thonë është 9m katori x katon minus 2mx minus 15. Keni mx plus 3 kare mx plus edhe minus 4 dhe njësë. Ashtu? Plus 1, sepse është minus 5 plus 1 është minus 8 dhe 5 dhe 1. Shtu jetë ashtë të vërtimin të? Nga viti shkollor 2008-2009, në shkollë është futur edhe sistemi vlerësimit të jashtëm dhe kjo me qëllimin më të mirë që të matin të arriturat e nxënësit të shkollës tonë, do të thënë dëshirojmë të dim edhe të kemi një matje dhe vlerësim objektiv të këtyre rezultateve të fëmijëve me cilët punojmë. Kështu që në fund të gjysmëtorit të parë dhe tani gjithashtu në fund të gjysmëtorit të dytë organizohet një javë vlerësimit të jashtëm, testet përgatiten natyrisht nga ekspertë jashtë shkolle, të cilat pastaj kontrollohen përmes lexuesit optik në shkollë dhe kjo notë natyrisht ndikon 30% në vlerësimin përfundimtar të nxënësit. Mësimi i bazuar në projekte konsiderohet një nga pikat më të forta të shkollës. Gjatë një viti shkollor, organizohen gjithsej 4 javë projekte, nga 2 për gjysmë vjetor. Gjatë javës së projekteve, pas përgatitjeve të mësimdhënësve dhe koordinatorit të projekteve, nxënësit kanë mundësi të zgjedhin dhe të vendosin për projektet në të cilat ata duan të marrin pjesë. Temat janë të larmeshme, ndërlëndore dhe në përputhje me plan programin mësimor. Bambusi, kjo është simbol për një jetë të gjatë në shoqëri dhe kjo është edhe fatësiesë. Ndërsa kjo është nda filiku që i cili është simbol i dashurisë. Rëndësi të veçantë në lëndën e gjuhës shqipe i kushtohet formësimit të kulturës gjuhësore, duke gërshetuar gjuhën dhe letërsinë, duke i mëshëruar në tekste letrare dhe me një porosi të veçantë e edukative. Nxënësit tashmë kanë bazë të fortë në probleme drejtshkrimore, ndërtimin e fjalive, analizën morfologjike dhe sintaksore. Ata kanë kultivuar lart artin e shkrimit, përmes të cilit klubi i gjuhëtarëve dhe letrarëve të rinj zhvillon aktivitete të shumta, si editimi i revistës së shkollës me rubrikat e saja interesante, si një dritare e hapur për promovimin e njohurive në të gjitha lëmit, letrës informative me informacionet e ndryshme për aktivitetet në shkollë. Me pasionin, dëshiren dhe talentin për shkrimet letrare, krijuesit e rinj kanë arritur që të promovojnë librin me ese dhe tregime e tituluar Paqja fillon me mua, një titull që pasqyron botën e tyre shpirtërore. Punimet lidhen me realitetin jetësor, ato bazohen në histori jetësore, në histori që flasin për luftën e përhershme, për mes të mirës dhe të keqës, për njerëzoren dhe jo njerëzoren. Kujtesa jonë e përjashme. Libri që keni në dorë është rezultat i shkëtë.